Mirë, jemi rikthyer pa humbur kohë, ora 9:13, ju njoh me disa prej zhvillimeve kryesore, i ndjekim së bashku. Mbretëreshën e provave që do të zbardhë se më 21 janar u urdhërua të vritej dhe të qëllohej në mishk, kështu ka deklaruar për Report Televizion Mark Nika, xhaxhaja Alex Nikës, njëri nga katër të vrarët në bulevard. Nika thotë se Berisha të tregohet burrë dhe të pranoj se vrau më 21 janar për të mbajtur pushtetin. Prej gati i 2 orës, Komisioni Hetimor për Konvencionet në Shëndetësie shpërfshir nga një kaos, pasi kryetaria Vokshi nuk lejon marrjen e pyetjeve të dëshmitarit, duke shkurur mikrofonët dhe duke hequr fishat. Mbledhja ka vijuar me përplasje të forta mes Vokshit dhe nën kryetarit Planet Drecë. Ka shkuar në 3 numri të arrestuarve nga policia e shtetit pas dhunës së molotovëve në protestën e opozitës. Në pranga ka rënë Sokol Bushkolaj dhe Gentian Tuga. Bushkolaj i kishte dal nga arresti i shtëpisë, i arrestuar më herët pasi hodhi molotov gazetarëve në protestën e 28 majit para bashkisë së Tiranës. Sektori i ndërtimit, bujqësisë, minerave dhe transportit do të jenë në fokus të kontrolleve dhe të inspektimeve të detajuara me qëllim garantimin e sigurisë në punë. Gjithashtu duhet të theksuar se në strategjinë e vitit 2024-2030 që po hartohet, do të përfshihet krijimi një sistemi të fortë për hetimin dhe raportimin e aksidenteve në punë. Në Berat, prodhimi i ullinjve është më i ulët se vitet e tjera, por Report Televizion, agronomin dhe fermerët e zonës Bilçës thanë se janë shtrejtuar agregatet bujqësore dhe plerat kimik ndaj të rinj kanë hequr dorë nga kjo kulturë. Gjithashtu mungon subvencioni dhe ka më pak krah pune. 5 vite pas tërmetit ende nuk ka nisur puna për rindërtimin e shkollës së Niklës me 455 nxënës. Banorët protestuan duke kërkuar nga Komisioni i Rindërtimit në varësi të Ministrisë së Infrastrukturës rindërtimin e shkollës. Flamurtari është akmar ndaj Tiranës pas disfatës në Kupën e Federatës, duke fituar me rezultatin e thellë Superkupën e Shqipërisë. Vajza Vlonjate në Pallatin e Sportit të Fierit mbyllën 4 periodat me rezultatin 81 me 59.